Sikur se ju premtuam, kemi një personazh shumë interesant, të ardhur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 28 vjeçarja Maja, e cila e dashuron Shqipërinë. Që nga ardhja e saj në vitin 2021, ajo ka vendosur të vi her pas here, të shijojë bukuritë e Shqipërisë. Ju po shihni disa nga imazhet e cilat ajo ka ndarë në rrjetet e saj sociale, ku duket që po shijon pak nga Kukësi, besoj, nga bukuritë që ka Kukësi, por jo vetëm. Maja që për 2021 ka ardhur disa herë për të jetuar në Shqipëri, në periudha afatgjata, disa mujore, dhe tashmë është rikthyer sërish nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe prej disa javësh ndodhet këtu. Ne kemi shumë pikpyetje për të, por fillimisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kemi në studion e Good Morning Albanians Maja, cila është administratore, menaxhere, por pak më vonë do na tregoj pak më shumë. Good morning, Maja. Good morning. It's nice to have you here today. Thank you. It's nice to be here. Well, we have a lot of questions to make you regarding your visits in Albania, how it is Albania to you, your experience here. But first, I would like to know, is it worth visiting Albania? Yes, very worth it. Fillimisht e pyes që a ja vlen ta vizitosh Shqipërinë në pikpamjen tënde të një Amerikaneje, from Ohio, Yes. right? You said yes. Yes. But what do you like the most here in Albania? Çfarë pëlqen më së shumti këtu në Shqipëri? I like the people the most, honestly. People are so welcoming, so friendly, and they love foreigners. They love to ask you a lot of questions. I dua shumë njerëzit, dhe gjëja që më pëlqen më së shumti janë njerëzit, thot Maja, janë shumë ikpritës, shumë të dashur, i duan shumë të huajt, i pëlqen të bëjnë shumë pyetje të huajve të cilët vijnë. For example, which are the most common questions? Of course, Cilat janë pyetjet më të shumta që të bëjmë? Of course, where are you from? What do you love most about Albania? Where have you been in Albania? Më pyesin nga je, çfarë të pëlqen më së shumti nga Shqipëria, ku ke qenë më së shumti në Shqipëri? These are the questions that Yes. I will do so. Okay, great. And people also love to say, oh, I'm from here, have you been there, Ose më thonë, për shembull, kam qenë këtu, ke qenë edhe ti po ashtu, e ke vizituar këtë vend? But you told me that they are friendly, Yes. they make friendly questions Yes. to know more about you and your Yes. experience here in Albania. Por ajo që Maja do t'rregojë është që kryesisht janë pyetje shumë miqësore për ta njohur më së shumti dhe për të njohur më së shumti eksperiencën e saj në Shqipëri. So you have been in 2021. You told me it has been your first time here in Albania, right? Yes. Why did you come here in Albania, in Tiranë at that time? Pse ke ardhur në 2021 në Tiranë për herë të parë? It was a bit complicated. I had some friends that were Albanian. It's a bit of a long story, but... Është pak e komplikuar, kam pasur disa miq në atë kohë, është histori e gjatë. But anyways, I Long did come. story short. Long story short, I came for the first time, and I ended up meeting some family members of one of my friends, and since then I became very close with that family. And I'm part of the family. Maja ka pasur disa miq të cilët jetonin në Shqipëri dhe kur ka ardhur në Shqipëri ka takuar dhe familjarët e miqve të saj dhe është afeksionuar, është përshtatur me familjen. What did because I'm trying to translate and ask a problem. That's good. So, do you speak a little bit Albanian? Mm-hmm. Do you understand me when I'm speaking in Albanian? Like 50-50. 50-50. Yeah. E pyes kur unë flas shqip dhe përkthej në shqip, e kupton se çfarë unë them? Thot 50 me 50. Which was the most difficult word that you learned in Albanian in your beginnings? Cila është fjala më e vështirë në shqip që ke mësuar në fillimet e tua? We had a few difficult ones. I think gjithashtu. Gjithashtu. Yeah, even just the word ship, like ship. Shqiptar, për shembull. Fjalët me sh bashk e ka të vështirë. But if you want some words that you want to say in Albanian or some sentences that you want to respond in Albanian, you can do it. Normal. Po, normal. Okej. I thashë që mund të zëvendësoj ndonjë fjalë apo ndonjë frazë nga përgjigjet e saj në shqip, me që shqipen e ka mësuar. My colleague told me that you like so much Kukës. Kolegja ime po I them më ka thënë që ti e pëlqen shumë Kukësin. Why you have been in love with Kukës? What happened? Pse je dashuruar me Kukësin? Çka ka ndodhur? So actually, the friends that I have, most of them are from Kukës. So
even in the beginnings, learning about Albania, it was always around Kukës and sort of that area near the border with Kosovo. Thotë që miqtë e saj janë kryesisht nga pjesa më e madhe e tyre janë nga Kukësi dhe çdo gjë që ajo ka mësuar për Shqipërinë, çdo gjë rrotullohej rreth rrotull Kukësit, këtij qyteti I cili është në kufi me Kosovën. And what did they tell you about Kukës? Çfarë të kanë thënë ata për Kukësin? They told me, about how beautiful it is and how, great of a community it is. And then doing my own independent research, I learned about when, many refugees came from Kosovo and the people from Kukësi welcomed them. So I think that's a very beautiful thing about the place. Ajo na tregon që sigurisht kanë thënë fjalët më të mira sa I përket vendit, pozicionit ku ndodhet, por thotë edhe unë nga ana ime kam bërë ato kërkimet e mia dhe kam zbuluar gjërat mrekullueshme për Kukësin, se si për shembull gjatë luftës së Kosovës ata kanë mirëpritur shumë refugjat nga Kosova në shtëpitë e tyre. Dhe kjo është një gjë e mrekullueshme sipas saj. And your friends from Kukësi, where did you meet them? In USA, in Ohio? Dhe miqtë tu nga Kukësi ku I ke takuar? Në Ohio, në SBA, se Maja është nga Ohio. No, actually they live in Bruxelles, in Brussels. Ata jetojnë në Bruxelles. E pa mirë, ta shif. Kështu që aty ka takuar. And since that day, when you came in Kukës, what happened? Can you share me your experience with the food, with the people, with the country? I don't know, because we were watching some videos in Kukës also. So describe us your experience there. Yes. Më trego pak eksperiencën tënde, përvojën tënde me Kukësin, çfarë ke ngrënë, në ushqimin tradicional, takimin me njerëzit, vizitat që ke pasur, se videot që pam ne ishte shtegu I ngjyrave. Shtegu I ngjyrave në Kukës, kështu që më trego pak më shumë. Yes, so that was actually, it was my first time in Kukës, although I've heard about it so many times and, driven through there. I'd never actually had the chance to stop there, but Shtegu and Gjurave was somewhere I really wanted to go for, a couple of years now. Kisha dëgjuar shumë për Kukësin, kisha pra nga bisedat me miqtë e mi, edhe sigurisht kisha vite që doja të shkoja te Shtegu I Ngjyrave dhe më në fund erdhi momenti për të shkuar atje. Yes. So I had messaged Afrim. He's, the guy posting so much about Shtegu and Gjirava. And you wrote to him? Yes, because he said he was going again, and I was like, I have to go. Like, I must go while the flowers are still there. Okay, Maja ka kontaktuar Afrimin, një guid lokale, e cila bën her pas here guidat, dhe I ka thënë që dua të shkoj atje sepse nëse është ende sezoni I luleve, ku lulet janë të çelura. So yeah, we went. It was amazing. Even just, when we first got there and had our morning breakfast sitting next to the lake, I was just overwhelmed with the beauty of it all. Isha të imbushur thot me bukurinë e atij vendi, sidomos edhe kur konsumova edhe mëngjesin atë zonë të mrekullueshme me natyrë të bukur. Yes, so then afër liçenit, mos ta harroj si detaj. Okay. So yes, we went. It was a long trek, but worth it. I think it's great that it's such a natural place, and it's not overcome with roads, highways, and stuff. You have to put in some legwork to get there. For how many hours? All in all, it was like 10 hours. Oh, 10 hours. It was a bit walking. long. Okay. Po thoshte pak më përpara për Shtegun e Ngjyrave, duke përshkruar që është një rrugtim I gjatë, sepse duan rreth 10 orë për ta përshkruar të gjithin, por është një bukuri natyrale e cila vazhdon ende të qëndrojë aty larg autostradës apo rrugëve të cilat krijohen për të, edhe thotë, nuk është shumë e populluar, që është gjë e mirë, por tani që turistët ndërkombëtar po e promovojnë, besoj që edhe Shtegu I Ngjyrave do fillojë akoma dhe më shumë të popullohet. And did you like the traditional Albanian food? For example, in Kukës, fli. Fli it's a traditional food in Kukës. I don't know if you have tried. We didn't get to really eat a lot of food. The only thing I ate traditional while I was there was sujuk. Ka provuar sujuku. Sujuku is, well, it's not traditional from Kukës. It's more from Kosovo, the other border, from Kosovo. But it was delicious. So. It's delicious. Yeah. Did you like it? Yeah, it's good. Amazing. Yeah. And then, I ka pëlqyer sujuku I Kosovës më së shumti edhe në vizitin që ka pasur në Kukës.
I don't believe that you have visited only Kukës, right? No. You have been also in other cities of Albania? Yes. Which ones? E pyes, nuk besoj se ke vizituar vetëm Kukësin, ke parë dhe qytetet e tjera të Shqipërisë. Cilat? Kruja, Shkodra, Saranda, Ksamil, Berat, Lushnja, Lezhë, Durrës shumë herë në Durrës, po. Qa bën në Durrës? Shoqja ime banon në Durrës. Pra më kuptove çfarë të pyeta. Shumë mirë. But also you enjoy the sea in Durrës. Yes. Normal, but of course the sea is a bit more beautiful in the south. But but you know, I go there. Even the first time I went there actually was in 2021. It was in November, so there was no swimming, of course. But... E pyes për Durrës, duke qenë se ajo tha që shkoj shumë shpesh në Durrës për shkak se jetonte dhe shoqja e saj. Thash unë një nga të mira që ka Durrësi është që ka dhe detin afër, dhe tha që jugu e ka detin pak më të bukur, pavarësisht që në 2021 kur ka ardhur në nëntor, ka parë Durrësin për herë të parë, pavarësisht se nuk notohej. Have you been in the south of Albania? Yes. In which? In Vlora? Yes, in Vlora. A ke qenë në jug të Shqipërisë? In Vlora, Saranda, Ksamil, Himara, and Yala. I think those are all the places I've been to on the coast. But you have been visiting the whole Albania basically in these months. You told me, I them që e ke vizituar thuajse gjithë Shqipërinë. Apo jo, në gjithë të muaj, dhe thot, paka shumë po, thuaj se kam vizituar gjithë Shqipërinë. But mostly the south of Albania, or you have been more enjoying the summer? I still need Pra kërësisht ke vizituar jugun I them, apo? I've been also to Kruja and Shkodra, but I really need to go to Tëve. That is the biggest place that I need to go to that I've not been to yet. Por thot, jo tamam, thot se kam vizituar dhe Shkodrën edhe Krujën, por destinacioni I radhës cilin unë dua të shkoj është edhe Tëvi. And Tëvi is amazing, especially during this period. Tëvi është shumë I bukur, sidomos për gjatë kësaj kohë. Well, I was asking you one question before. I was asking you in Albanian, and you understood what I was saying, and you responded also in Albanian. What have you learned in Albanian? Që ke mësuar në Shqip, sepse pak më përpara I bëra një pyetje të vogël në Shqip edhe mu përgjigj Shqip. Kërë tani ta ngacmojmë pak na përgjigjet në Shqip në vazhdim? I've learned a lot. Kam shkuar në një klasë gjysmë Shqip. So I've learned a lot. I took A11 and A12. So I learned a lot. You have been in an Albanian course here? Yes. Ka qenë një kurs të gjuhës Shqipe dhe thotë që ka marrë nivelin A1, A2. The basic, the elementary level of Albanian, right? Yes. Something else, what have you, you told me that you have some friends that are from Kukësin, right? So they live here or they live in Brussels? One lives in Brussels and the other ones are living in Durrës. Miqtë e saj të cilët ajo ka takuar në Bruksel dhe janë origjinë nga Kukësi, disa jetojnë në Durrës, disa vazhdojnë ende jetojnë në Bruksel. But here in Tirana, what do you do? Këtu në Tiranë çfarë bën? Oh, drink a coffee, like you all do. Go to palestra. Pi një kafe, thosë ashtu sikur se bëni ju të gjithë. And you know, I think right now it's a really great time to be in Tirana. There's so many events happening. Football is happening. Noisy is going to have his concert. You're a fan of Noisy? Yeah. So I'll be there. Thot Maja që aktualisht që ndodhem në Tiranë, kam shumë gjëra për të bërë në Tiranë, duke qenë se edhe Tirana është plot me turistë, është Euro 2024 dhe ka edhe Noisy një koncert, duke treguar që është një fanse e Noisyt. Do you know any of his songs? A din ndonjë nga këngët e tij? Yes. Which one? Do you want to sing one of them? A do ta këndosh ndonjërin? My favorite song though is his song My All with Elvana Gjata. She's my favorite. So Elvana Gjata është këngëtarja e saj e preferuar dhe pastaj vjen Noisy. But which is this song? My All. My All? Okay. But you know, do you know the text, the lyrics of this song? E di tekstin e kësaj kënge?
My All, I pëlqen kënga bashkëpunimi i Noizit me Elvana Gjatën. If we played the song, maybe I would, but... We'll try to play it. We'll try to play it. We'll put you on a test to see if you remember the lyrics. Okay. Do të bëjmë një test për të parë nëse mban mend tekstin e këngës Elvana Gjatës me Noizit. And regarding the Albanian traditional songs, or the valle shqiptare, do you know any of them? A di ndonjë këngë apo valle shqiptare pyes? Yeah, I do know some, and I've, done the dances. I'm not sure if I'm doing them that well, but I have tried. Thot i di thot disa nga kërcimet, sigurisht thot nuk e di nëse i bëj shumë mirë, por po përpiqem. Which one, for example? Do you Songs or dances? Both of them. Dances, like, truly I've just followed the leader, but for songs I know. Për vallen thotën zakonisht ndjek liderin, pra atë që drejton vallen, but it's a bit difficult to because it's not traditional in this kind of dance in America. So I believe in the beginning it's a bit difficult, but then if you follow the vibe, it's easier, right? Basically vibes. Po i thoja që në Amerikë nuk është diçka tradicionale, kështu besoj që e ke pak të vështirë, jo thotë që ndjek atë ritmin edhe unë ndjek dhe personin e parë që drejton vallen, edhe më pas vazhdon. And regarding the songs? Mora fjall, of course. Mora fjall e shkurt e fejzës. Of course. And a lot of other songs that I know, but from hearing them a lot, but I'm not sure if I know the name, so... But Mora fjall, do you know it more about because of the football matches? Because in Albania, when for example, our team is playing, they like to sing this song of Shkurt e Fejza, Mora fjall. Pra i the pyesa i ka njohur këngën e Mora fjall nga ndeshjet e futbollit, se kur luan kombëtare ekipi ynë këndohet më së shumti nga tifozët. Actually, I learned about this song in my Albanian course for the first time, and then obviously once you hear it around all the time. And I heard it performed by Uli Limani at Nata e Bardh. Nata e Bardh, ke dëgjuar Uli Limanin? Yes. And okay, but you have been in that time here in Tirana, right? Yes, yeah. How much time has it been since the time that you are staying in Tirana? From 2021, that was the 2021, that was your first time here. E pyes sa kohë u bë që ka qëndruar, që po qëndron në Tiranë që prej momentit të saj të parë? Yeah, so that was my first time. I came back again in 2022, and then in 2023 I spent around 8 months in Albania. Yeah. And now it has been some weeks. Yeah, I just got back a couple weeks ago. I left to go to Tanzania for a bit, and then I came back here a couple weeks ago. Are you, po më tregoj që nga 2021 që ka ardhur për herë të parë, 2022-2023 ka ndenjur rreth 8 muaj dhe tashmë është kthyer dhe po qëndron për disa javësh. Are you planning to stay longer this time? Apo planifikon të qëndrosh më gjatë kësaj here? Yes, I will, of course, travel around, but I will be staying here, for the foreseeable future. Do vazhdoj të vizitoj, të udhtoj përreth në Shqipëri, por nuk e ka lënë kështu, e ka lënë të lirë pjesën e fatit të saj. I was asking you before about the most common questions that Albanians do to you. Do they ask you, for example, that why are you leaving, why are you staying in Tirana, what do you like the most here? Atë pyesin shqiptarët më së shumti pse po qëndron, pse ke zgjedhur pikërisht Shqipërinë për të qëndruar? Why did you choose Albania to stay and not another country, for example? Yes, of course. They ask me, many of them want to go to America, so they're like, why would you leave America for Albania? Sepse shumë njerëz, shumë shqiptarë thotë duan të shkojnë në Amerikë dhe më thonë, po ti pse ke ardhur këtu? They want to exchange with you, I believe so. Atë duhet të shkëmbejnë vendin tënd me ty. And which is your answer? Dhe cila është përgjigjja jote to those who ask you these questions? Well, there's so much beautiful nature. There's such beautiful people, great culture, great vibes. We have great vibes also in America, but there's also some difficulties in America. Po na tregon cila është përgjigjja që i jep atyre shqiptarëve që i thon po çfarë do ti këtu në Shqipëri kur ne shqiptarët duam të jemi në Amerikë, thotë më pëlqen kultura, më pëlqen natyra, më pëlqen ritmi, vibe që ka, sepse në Amerikë ka disa problematika. Which are those
those difficulties that you are facing in USA that here you don't face them? Cilat janë këto vështirësi që i has atje dhe këtu në Shqipëri jo? The main one in America is car dependency. We're very dependent on having cars. Everything is very, very far away. You have to travel long distances to get where you want to go. Një nga problematika që kemi për shembull është që ne jemi të varur nga makinat për shkak se kudo që duam të shkojmë, është në distancë të largët dhe ne jemi të detyruar që të marrim makinën për të shkuar nga një vend në tjetrin. But in Albania, you take the bus? Yeah, I take the bus pretty much everywhere. Sometimes I'll rent a car. Kurse këtu në Shqipëri merr autobusin shpesh herë dhe udhton nga një vend në tjetrin, ose merr me qera një makinë. But here in Tirana, for example, it's a lot of traffic. It is. A lot of Albanians use also their cars. It is. And I would say more than the traffic, the parking situation. Oh, you don't like it? Oh, no. Thot më shumë se problematika e të pasurit shumë makina në Shqipëri, problematikë kryesore është çështja e trafikut, which is the worst zone, your worst parking zone area, in your opinion, here in Tirana? Where it's very difficult to park. I can't pick one. Even not only in Tirana, in a lot of the tourist hotspots as well, I think it's possibly worse. You're having to cram so many cars in such a small place. For example, we went to Barat Castle and trying to weasel our way up the mountain and then like squeeze in behind a trash can and multiple other cars. Po tregon eksperiencën e saj me parkingun, aty e ka problemi. Unë e pyeta ku e ke shqetësimin më të madh, në cilën zonë? Tha që Tirana në përgjithësi është e ngarkuar, por jo vetëm ajo, edhe Berati për shembull, sepse edhe Berati ka problem për shkak se po tregonte eksperiencën e saj ku ka dashur të shkojë në kalan e Beratit, ka pasur problem dhe ka parkuar diku pas koshit të plerave. Okay, I was expecting that you will confirm what I was saying because I thought that you understood what I said in Albanian. Oh no, I mostly understood, but okay. Not at the end. Also, what I would like to ask you, it's about your experience in Kukës. Do you go? Have you been recently in Kukës? A ke qenë së fundmi në Kukës? No, just the one time I went was for Shtegu in Njëve, like a week and a half ago. Te Shtegu in Njëve ka qenë përpara një javë gjysmë. Well, we watched one of the videos where you have been saying that I am from Kukës, right? It was a joke? Po, normal. Po normal. Ka qenë një shaka po normale. Ndikim videon të çfarë ka thënë Maja nga Ohio, Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Kukësin dhe kthehemi për pak për ta komentuar bashkë me ta. Maja, për ka jeti? Jam prej Kukësi. Maja, ku jena këtu? Kam ardhur në Kukës, o bush. Maja... Prej ka je moj Maja? Prej ka je moj Maja? Jam prej Kukësi. Prej Kukësi. Fantastike. Tani, Kukësit pëlqen me sa shoh. So, as I see, you like Kukës, right? Yes. I'm struggling sometimes. Well, why do you like Kukës so much? What is that special with Kukës? Yeah, so... That you are so connected. Yes. Çka ka kaq veçantë Kukësi që ka qenë lidhur? Obviously, having my friends from there and even my friends' children, you know, they are mostly living in Dores, but they have sort of the Kukës accents when they speak. So I find that very endearing, and it's something close to my heart. But also, I do think, you know, there's a lot of beautiful nature in Kukës that is not so overrun with tourists the way a lot of other places are in Albania at this time. Sa I përket Kukësit, thotë që ka miqtë e saj, të cilët janë nga Kukësi dhe sigurisht edhe pse jetojnë në Durrës, ata e kanë theksin e Kukësianit. So do you like the accent of people who live in Kukës, right? Yes, I like it a lot. They say like, Maja. Not Maja. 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 I pëlqen thekse në mënyra se si Kukësianët ja thonë emrin Majas. My colleagues are asking to me, you would like to have your boyfriend from Kukës? A do doje që ta kishe edhe dashur nga Kukësi? Nuk e di kë kemi nga Kukësi nga regjia që pyet. No comment, I don't know. No comment, you don't know. But you said so beautiful, a lot of beautiful things about Kukës, so that's enough. Yes. Okay, amazing.
Did you learn any Kukësin words, let's say so? Yes, That is different from the accent that people use here in Tirana, right? Yes, I ke mësuar ndonjë fjalë Kukësian që ndryshe nga këto që ke dëgjuar këtu në Tiranë, nga dialekti I përdorur këtu? Yeah, sometimes when I was going to my class, I would ask my teacher something that like my friend and her children were saying, like "Chake bre." Like I was like, what is that? Because I tried to look it up in Google Translate, it didn't make sense. So I asked my teacher, and she's like, "You're always saying these things from Kukësin." Tani do të ka qenë ky kursi që ka bërë për gjuhën shqipe, shumë fjalë që ajo I dinte ishin fjalë që kur I kërkonte në Google nuk I dilin. Pra përkthimi I saj sepse përdorte I thoshte në dialektin e Kukësit dhe dhe zysha e saj është përgjigjur sepse ti përmend dhe thua tërkohës fjalë Kukësiançe. Çake bre, si ishte kjo? Yeah, chake bre. Çake bre burr, thua aty, më duket. Çake bre burr. Something else that you remember? Yes, then they were teaching me when we went to Shtegu in Njëve, bursh. Burr. Oh, bursh. O burr. Yes. O burr. Oh, bursh. Like Ah, bush. bush, oh, bush. Yeah. Oh, bush, typical one. Oh, bush. Yes. So they tell you, Maya, oh, bush. Yeah. Like that, right? Okay. Oh, bush, everything, yeah. Oh, bush for everything. I believe that also people from Kukësin are happy to listen to you, that you are saying wonderful things about their city and their accent also, and you're a fan of that city, big fan of that city, especially a big fan from America, a special one. Thank you, Maya, for having you. It was a pleasure. If you're going to travel in other cities and you have a story to tell to us and to the Albanian audience, you are more than welcome to do it. Faleminderit shumë. Gëzohem. Gëzohem, do themi miru pafshim bashk? Okay, pafshim. Pafshim. Yes, like that. Okay, miru pafshim. Dhe me këtë miru pafshim e mbyllim së bashku me Majan, e cila sigurisht na solli këtë emocione shumë të bukura. Maja nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Ohio, po që tashmë është kthyer në një Kukësiane të vërtet, nga që dashuria që ka për Kukësin, për theksin dhe për miqtë e saj të cilët janë nga Kukësi. Me këtë përshëndetje e mbyllim dhe me Majan.